cila është përgjëtja që dojë bëmë të uh, zonjës Merkel? Ose kërën ministri Trama, mund të ja pa, bëjmë nga ekrani Euronews këtë përgjëtja? Jo, në fakt, për hirtë të korekcis e dirama pas konferences, vije prap të këne kur dalim jashtë konferences dhe në afrot thëtë nëse keni nevoj për ndonjë pyetje, nëse doni të më parashtroni mua, atëherë jam i lirë për juve mediat kosovare. Por në fakt ne thamë që tash ka përfunduar konferenca sepse ne dashëm që të bëjmë pyetjet brenda konferencës, po ashtu interesi ju më i madh do të ishte për Angela Merkel me qenë se për Edi ne e takojmë shumë shpesh, base në nxarjet të tjera dhe kemi këndej, sa në Kosovë, sa në Shqipëri, kemi mundësin që të takojmë. Ne sigurisht rëndësia dhe pesha e krejtë nxarjet së djesh ishte vetë prezenca Angela Merkele. Ne interesi ju në ishte që të pyesim për raportet për Kosovën-Sërbin, a e ka kushtëzu apo a i ka kërku Sërbis që ta një pavarësi e Kosovës gjaditës të ashtë ditë me herët në Beograd, me ishte në vizit në Beograd me pasa i ka kërkuar edhe Kosovës që të bëhet pjesë e Open Balkan dhe cila është qëndrimi saj decidiv për Open Balkan dhe raportet e Kosovës me këtë loj iniciative të ramës e Sërbiz dhe Macedonis. Pra këto ka shumë ishin qëllimit dhe interesa jonë, por ishte e pa mundur që të bëjmë të shka të tilë. Kërësisht pytjet e atyre të cilve ju dha mundësia të bënin, ishte raporti i procesit të Berlinit me Open Balkan, dhe kryesisht Rama me këtë proces në Berlinit, dhe ju jo dishka rrët Kosovës, apo e dishka tjilë për dërisat në edhim që Kosova është tema kryqe apo më në zetë e Balkanit për Kosova me Serbin të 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 raportit e tyre, me qenëse shtetet e tjera nuk është që ka ndonjë raport jo të rënd me zvete, por Kosova me Serbini ka mardhënjeti më, më jo të mira në kodrë të Balkanit për indimor. Kjo ishte qëllimi, o në interesion. E njës ti ke ndjekur edhe konferencat të tjera të politikanëve të lartë e Europian që kanë ardhur në Kosovë dhe kanë takuar liderit politikë kosovarë. Si funksionon atje një konferencë për shtypë? Po, sigurisht nuk kanë ku të mjaftuushme, e kuptuushme, dhe ne jemi të pajtimit me atë qa e, pretendojnë ata që nuk kanë ku, por organizohen në mënyrë të dur dhe vjen zyrtari kushtë dhe qovë që është në pregaditje të protokollit ati asaj konferencë dhe na kërkën që të pakten të përcaktojmë 2-3 veta reveta dhe t'im bledhin paka shumë pytjet kryesore kyqe, sepse se cili ka mundësi të ka pytjet të ndryshme për e të ndryshme, por ne vetë gazetarit i vlerësojmë cila është më adekuatja nëse bëhet vetëm një pytje ose dy pytje edhe pse me një zakonisht nuk ndodhë, për të pakten 3-4 persona mund të bëjnë mund të mund jepët mundësia që të bëjmë pyetjet dhe një sigurisht i mbledhim i caktojmë 3-4 të gazetarë dhe ata i bëjmë pyetjet e gjithë dhe paka shumë të përgjë. Dje adresuan këto pyetje jo. që ju me ndonë një sen si kërësore? Jo. Jo, nuk e... u adresuan. Adresimi vetëm ishte procesi i Berlinit dhe raporti me Open Balkan dhe raporti me Shqiprin. Por, tjera tema nuk u prekën asgjë ka shi raporteve të Balkanet përindimor, ka shi raporteve Kosovë, Serbi, të thëtë Kosova nuk u përmend fare për vetëm në një fjali të edirames kur tha se përbën konspiracion ka shi temës e Open Balkan. Edhe pse, neve, këtë pëtje, ja parashtruam Albin Kurtit, Kryeministrit të Kosovës, dhe a i nga udrejtua se a e pëtët kërë se cila ishte kjo temë konspirative. Nuk nga dha mundësia.